po nuk ka gjë të mbuluar që s'ka për të zbuluar, dhe të fshehur që s'ka për të marrë vesh. Prandaj sa thatë në errësirë, do të dëgjohet në dritë, dhe që folët në vesh në përdhoma, do të shpallet mbi kulmet. Edhe po ju them juve, miqtë mi, mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, edhe pastaj s'kan se ç'të bëjnë gjë më tepër. Por, do t'ju tregoj juve prej cilit të keni frikë. Të keni frikë prej atij i cili pasi të vras, ka pushtet të hedhë në gjehen. Me të vërtet po ju them juve, prej këtij të keni frikë. A nuk shiten 5 harabel për 2 moneda bakri, edhe një nga ata nuk është i harruar për para Perëndis. Po edhe qimet e kokës sua janë të numëruar të gjitha. Mos keni frikë pra, ju ndryshoni prej shumë harabelësh. Edhe po ju them juve, kushdo që të më pohoj për para njerëzve, edhe i biri i Perëndis do të pohoj për para engjëve të Perëndis. Nërsa, kushdo që të më mohoj për para njerëzve, do të mohohet për para engjëve të Perëndis. Dhe kushdo që të thot fjalë kundër birit e njeriut, do t'i falet. Po atë që të blasfemoj kundër frymës së shenjtë, nuk do t'i falet. Edhe kur t'u sjellin ju në për sinagogat e në për kryesit e pushtetet, mos mendoni si ose qysh të mbroheni, ose ç'të thoni, sepse fryma e shenjtë do t'ju mësoj në ato orë ç'duhet të thoni.